الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. تندروار شكوس اللهم افالندرويم بريتي فاليا ذنديهم كركويم ندرسا صلوات ذا سلامت يادرغويم محمد صلى الله عليه وسلم familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë besimtarëve që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar shikues, takohemi në muajin e Ramazanit. Muaji i Ramazanit është muaj që secili prej neve dëshiron që të ndryshojë por nga ana pozitive, të ndryshon me cilësinë e tij gjatë obligimeve dhe vajibateve të cilët i ka kërshi Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe pse ne si njerëz dhe si musliman jemi shumë lark me shekuj lark shpalljes dhe jemi shumë lark me vite lark shpalljes dhe Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, por freskia e mësimeve mbi fen dhe freskia e muajit Ramazanit mbi zotron dhe është në mendjet dhe zemrat tona. E presim këtë Ramazan dhe u futëm në Ramazan duke shpresuar Allahun subhanahu wa ta'ala që të na i falë gjunahet tona. A ka kënaqësi më të madhe kur një rob kupton dhe është i informuar se Allahu subhanahu wa ta'ala e ka liruar nga zjarmi i xhehenemit dhe është në listën e atyre njerëzve të cilët janë të përgëzuar me xhennet. Lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ky muaj i Ramazanit të jetë muaj i cili ne do të kurorzohemi me xhennet. Ne do të jemi prej atyre të cilët do ta mbartim flamurin e devotshmërisë. Ramazani do të jetë një shkollë e cila do të na mëson se si ta kultivojmë devotshmërinë. Andaj të nderuar shikues, do të mundohemi që sadopak ta përkujtoj veten dhe gjithë juve që ky muaj i Ramazanit të shfrytëzohet. Shfrytëzo rastin, bëhu i butë. Bëhu jo vetëm agjërues që e ki obligim, mirë po agjerimit tënd, shtoja edhe disa elemente të tjera të cilat do të përforcojnë agjerimin tënd, do të shtojnë sevapet në agjerimin tënd, si kurse është namazi me gjemat. Mundoju që në asë një formë mos të mungosh gjatë namazit me gjemat, mos të ik të këbiri filestar, mos të ik gjërat të cilat të ndihmojnë dhe t'japin sa më shumë sevape të Allahu subhanahu wa ta'ala. Si kalon një ditë agjëruesit? Si duhet ta kalon një ditë agjëruesi? Natyrisht që agjëruesi çohet në syfyr. Fillon prej tek syfyri. Për këtë Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an thot: "Wal mustaghfirina bil ashar." Ata të cilët kërkojnë falje të Allahu subhanahu wa ta'ala, bëjnë istighfar në kohën e syfyrit. Pra kjo kohë na qenë ka shumë e veçantë që Allahu subhanahu wa ta'ala e ka përmendur në Kur'an. Gjithashtu pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam e përmendi begatin dhe bereqetin e madh që ngarthen kjo kohë dhe tha: "Të saharu fa inna fi suhuri baraka." Tha bëni syfir për shkak se në kohën e syfirit është bereqeti. Në kohën e syfirit janë begatit e shumta, andaj nuk duhet ta neglizhojmë këtë urdhër kaq të madh. Nuk duhet që ta lëm pas dore, por duhet që të qohemi në syfir dhe ta shfrytëzojmë me dua dhe me lutje, duke ja drejtuar Allahut subhanahu wa ta'ala që ta përmirëson zemrat tona, që ta ti përmirëson të gjitha punë të cilat negativisht ndikonin para Ramazanit tek çdo person, edhe gjatë muajit Ramazanit që të përmirësohemi. Gjithashtu të nderuar vëllezër, duhet ta kemi parasysh se dita e një agjëruesit, dita një ditë e Ramazanit është një ofertë e përfitimeve shumë të mëdha. Shumë përfiton një agjërues. Mos asnjëherë mos u largo nga Kur'ani.
mundoju që shoqëruesi yt të jetë Kur'ani. Çdo herë rri afër Kur'anit, nga se ky muaj është muaj i Kur'anit, ashtu edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se agjerimi dhe Kur'ani do të jenë ndërmjetësues në ditën e kiametit, në ditën kur do të kemi më së shumti nevojë që ndokush të jetë shefat, të bën shefat për neve, edhe agjerimi dhe Kur'ani do të bëjnë shefat për neve. Të nderuar shikues, gjithashtu mos të harrojmë për një agjerues i cili dëshiron ditën e tij ta ketë sa më të kompletuar dhe të pranuar, mos të harron, duhet që ti shmange dhe t'ju largohet gjërave të cilët e prishin dhe e cungojnë dhe e largojnë sevapin e agjerimit. Për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yafsuk." Nëse ndokush prej jush dita agjerimit, për ndonjërin prej jush është ditë agjerimi, ai mos flas fjalë të pamatura, mos flas fjalë të cilat janë fyese dhe fjalë të cilat e prishin dhe e cungojnë Ramazanin. Andaj edhe ju përkujtoj për në fund me një hadith të pejgamberit sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ku thot: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut." Kush beson në Allahun dhe beson në ditën e fundit, let fol mirë apo let hesht. Duhet ta shfrytëzojmë këtë rast të muajit Ramazanit, që gjithashtu edhe namazet tona të na mbrinë në xhami. Ezani tjetë ai, kur të thret ezani, ne t'jemi brenda në xhami. Për shkak se ashtu siç thuhet edhe më herët, njerëzit dhe gjeneratat e para kanë thonë se ezani është pikrisht për ata njerëz që janë përtac, që si thret e janë në namaz, ndërsa për ata të cilët ka prekur devotshmëria në zemrat e tyre, ata gjenden para ezanit në xhami. Edhe ne të shpejtojmë, sidomos në muajin e Ramazanit, që ezani të na mbrin brenda në xhami, kështu që Allahu subhanahu wa ta'ala tjetë i knaqur me ne. E them këtë që ndëgjuat duke e lutur Allahu subhanahu wa ta'ala që të mjep sinceritet mua dhe gjithë juve, që ta pranon Allahu subhanahu wa ta'ala agjerimin, mundin, sakrificën tonë në përgjithësi. Walhamdulillahi rabbil alamin.